Lezhë ka pritur kampionatin evropian të snukerit. Ky event ka startuar që prej 7 qershorit në Shëngjin, ndërsa pjesëmarrës janë 40 shtete evropiane me 450 rinj që garojnë në sportin e bilardos. Pjesë e këtij kampionati është edhe Shqipëria dhe pavarësisht se është një sport i ri, pritshmëritë duken mjaft pozitive. Oger Shkrepa, presidenti i Federatës Shqiptare të Snukerit, thotë se Shqipëria i ka pritshmëritë për të nxjerrë kampion. Ky event, në këtë event marrin pjesë 450 sportistë nga e gjithë Europa, nga 40 shtetet të Europës. Eventi është për moshat U16, U18, U21, të rritur, senior dhe femra. Në total janë 450, marrin pjesë 40 arbitra ndërkombëtar, si dhe punonjësit e Federatës Europiane. Ne përfaqësohemi në të gjitha disiplina, si në U18, U21, me talente. Kemi talentin Kledio Kaçi, nga i cili shpresojmë që të marrim titullin kampion në U21. Deri tani është në 18 mirët. Nesër luam për gjysmëfinale dhe për finale. Të shpresojmë që këtë vit do ta marrim kampion e Europës të moshave U21, gjithashtu kemi edhe talente të tjera, të cilat do luajnë për të rritur dhe për senior. Dhe shpresojmë të zëjmë pozicione të mira. On behalf of the European Billiards and Snooker Association. Organizimi i eventeve të tilla evropiane është një vlerësim jashtëzakonshëm për Lezhën, u shpreh kryebashkiaku Pierindreu. Pas një aktiviteti që ishte para pak ditësh, ku 10.000 të huaj nga Franca, nga Gjermania, Anglia, Shtetet e Bashkuara, Spanja, Italia, ishin në Shëngjin dhe nga shumë vendet botës, në një festival UNUM, dhe ky është i dyti event që brenda pak ditësh ndodh në Shëngjin, çka e bën Shëngjinin një epiqendër të aktiviteteve me përmasa ndërkombëtare, për cilën edhe ne marrim vlerësimet e duar dhe ndihemi shumë mirë kur gjojmë edhe fjalë të mira për Shqipërinë, për ambientin, për organizimin, për stafet, për ushqimin. Kampionati Evropian i snukerit organizohet për herë të dytë në vendin tonë dhe do të zgjasë deri me 19 qershor.